Baskim hajde. Në norma zgjedhve. Të nderuar të pranishëm, banorët fshatit Tërpez, fshatit Llabras, Berish, fshati i ri, të nderuar invalid dhe veteran të ushtrisë shëndetare të Kosovës, familjet të dëshmorëve, mësimdhënës, të moshuar e rini. I nderuari zëvendës kryeministër i qeverisë të Kosovës, zotëri Fatmir Limaj, ministër Bajram Hasani, mirë se na keni ardhur, deputet Ender Hoti, zëvendës ministër Recep Mazdreku, zonja Krasniqi, mirë se keni ardhur në këtë tubim elektoral të Nismas për Kosovën, ku prezenca juaj sot këtu tregon se Nisma është alternativa e vetme për Malishevën. Para se të kaloj fjalën ashtu që shedon Randi, kisha dashur diskutoj për dy çështje. E para, me ju falenderu gjithë juve banor fshatit Tërpez për përkrajën që na keni dhënë neve si në ndeg, përkrajën që ja keni dhënë kandidatit për asamble nga radhat e Nismës Albertit, përkrajën që ja keni dhënë kryetarit Begaj dhe Nismës në përgjithësi. E përshëndesim kryetarin edhe pse sot për shkak të angazhimeve në debate televizive mungon, mirë po ai me mendje është këtu bashkë me neve. Dhe e dyta, Malisheva sot është një ndër komunat e fuqishme në vend dhe pjesë e vendimarrjes në qeveri, dhe kjo fal një angazhimi dhe një lideri që e kemi na, që është Fatmir Limaj. Pra, edhe një herë të organizohemi në numër sa më të madh, të dalim në zgjedhje, të japim një mbështetje dhe një fitore të fuqishme Nismës, dhe pastaj besoj që ekzekutivi, që është këtu sot i pranishëm, ekzekutivi qendror dhe po ashtu ai lokal, votën tonë, besimin tonë do ta kthejnë me punë dhe përkushtim. Pra, fjalën ja kaloj ashtu që na e kemi zakon të respektojmë atë që është musafir dhe na vjen do të thotë në konakun tonë, fjalën ja kalojmë ministrit Bajram Hasani. Faleminderit, me mrama të gjithëve, faleminderit për pritje, ka do që po shkojmë do vana për fshatrat e Malishevës, natyrisht
përshojmë entuziazmin e fitores, pa dyshim ne nuk kemi dyshim që kryetari Begaj do ta fiton mandatin, po kemi dëshirë ta fitojmë bindshëm, ta fitojmë thellë. Natyrisht falë punës ti që e ka bërë këto vite, ju përshini që shumë kandidat edhe të komuna tjera, po ja kanë lakmi për punën që e ka bërë, vetëm ndërtimin e shkollave, infrastrukturës në përgjithësi dhe thotë pa asë një ndim nga qeveria qendrore. Të gjithë e ka bërë me buxhet komunal, duke ditë edhe buxhetet komunale që janë të vogla, natyrisht ai ka bërë punë të mëdha. Po mendone që këtë mandat tani më nuk ka vetë, na ka neve të gjithëve në qeveri. Natyrisht ne do të jemi për krah ti edhe besoj që Malishevën po e presin ditë mira, po e presin projekte të mëdha. Ne kemi shtinë agjendë edhe për Malishevën, ta ndërtojmë zonën ekonomike, të jemi të fokusuar që shumë investime të sjellin në Malishevë. Tani më pa dyshim jemi duke negociu edhe zavend kryeministri që do të vendosen 2 fabrika të mëdha në Malishevë. Jemi jo rastësisht po i bëjmë të hapa, jo vetëm për Malishevën, vendimet që po i sjell qeveria e Kosovës. Punën që po e bën zavend kryeministri së bashku me ne, do thotë është për krejt Kosovën, jo vetëm për Malishevën, punë të mira që po bën. Mendoni këtë ditë që kemi marrë një masë për ndalimin ose pezullimin e tokave të privatizuar në një vendim shumë i qelluar, ku pasardhës investitorëve që e patën do thotë dje investimet që u deklaruan është në konform ose fuqizimi i vendimit që po e bëjmë. Masat që janë aty ndërmarrë, realisht edhe në fuqizimin e biznesit përgjithësi, fuqizimin e prodhimit, gjitha këto po bin atë që natyrisht ndërmarrjeve tona ju ka mungu deri më tani. Ne jemi të marrë veprime, jemi të marrë hapa konkret, jo fjalë. Edhe këtë ditë kam pas një vizitë edhe në Shqipëri. Edhe ja thash qartë dhe ministra, realisht pilojmë letrat na, kishim pru letra vazhdimsi ministrat e kaluam, por nuk janë zbatuar. Nëse doni, po punojmë për një me, po bashkëpunojmë për një me. Natyrisht janë zotu, tani kemi edhe mbledhjen e përbashkët, kemi me nënshkru edhe marrëveshje, memorandumi, bashkëpunimi, edhe me shtetin shqiptar, sepse kemi nevojë të ta fuqizojmë biznesin këtej edhe andej, t'i lehtësojmë, kanë pas shumë barriera edhe bizneset, kështu që janë nisë proces shumë punë të mira. Po ju siguroj që Malishevën për presin ditë më të mira, sepse Nisma syti ka nga Malisheva. Ani se unë jam nga Gjilani, unë e llogaris veten se jam nga Malisheva, sepse falë juve, falë dëmon votuesve të Malishevës, ne sot i gëzojmë gjithë këto funksione që i kemi në nivel qendror. Po ju premtoj se nuk do t'ju zhgënjejmë, kemi me bë punë 24 orë që këtë besim që ne keni dhënë t'ja kthejmë me punë me respekt. Unë nuk du të zgjas më shumë. Faleminderit edhe ne për pjesëmarrje. Edhe besoj që kanë parë. Faleminderit, ministër, ne besojmë në atë që e the, do thotë për atë arsye dhe kemi dhënë besimin për juve. Fjalën ja kaloj deputetit të Republikës Kosovës, Enver Hoti. Faleminderit i nderuar kryetarin e ndegës, të nderuar bashkëvendas të fshatrat e Bjeshkës, që kemi mësuar të themi Tërpez, Shatiri, Berish, Ladrës, mirë mbrëma dhe mirë si u gjetëm këtë takim dhe ju falenderojmë shumë për gjithë përkrajen që na keni dhënë që nga viti 2013 dhe kënej. Faleminderit dhe respekt për gjithë ju, për punën e juaj dhe bashkëpunimin dhe mbështetjen dhe besimin që keni treguar në vazhdimsi për ne. I nderuar zëvendës kryeministër, i nderuar kryetari i partisë Limaj, i nderuar ministër, nënkryetar, Bartë e listës, i nderuar Albert, ju falenderit për kontributin dhe punën që keni bërë si kandidat për asamble. Të dashur bashkëvendas që jemi këtu. Ne me 22 tetor e dëshmoj edhe njëherë Malisheva, kush duhet jetë kryetari i komunës. Publika full. Janë 3.000 vota diferencë. Janë 3.000 vota ose
sa gjysma gjithë atyre që ka marrë vetë Nisma për Kosovën dhe kandidati ynë zoti Begaj. Por ligje do në kështu dhe ne edhe njëherë të dalin zgjedhje dhe sigurisht dhe jemi bindur që fitoria dhe tjetë zoti Begaj dhe tjetë Nisma për Kosovën dhe tu s'kemi asnjë dilemë. Prandaj ju falenderojmë dhe ju urojmë që bashkoni dhe të ditë sa në kanë metë, bashkëpunoni ngushtë me të gjithë ata që kanë votuar në për parti tjera, që t'jenë të bashkuar dhe të ecim së bashku drejt fitores dhe të avullosëm, jo vetëm fitoren e 19 nëntorit, por të avullosëm të ardhmen tonë si Malishevë dhe si parti pse jo. Besoj që këtu jemi të gjithë bashku për këtë mendim dhe do të vendosëm. Të nderuar bashkëvendas, sot ne kemi edhe lajme të mira për të thënë në Malishevë, sepse duhet të themi. Kemi obligim. Spari apëshes si vjen puna që në këtë zonë e cila dje ka qenë themeli i lirisë, ka qenë i rezistencës dhe luftës zgjerimtare, po vinë edhe lajmet e mira. Të gjithë ata, të cilët tentuan në mënyrë manipulative, në mënyrë më të keqe të mundshme, për të linquar njerëz, për të penguar njerëz, për të shantazhuar njerëz, për të nxjerrë njerëz nga skena politike me metodat me të ulta dhe me të dëpta që mund t'i përdorin, tani sot e morën përgjigjen në gjykatën e Prishtinës, duke i hedhur poshtë themelin e asaj akuse të dëpt dhe linquese dhe të pa bazë, siç ishin ata SMS-a. Unë ju informoj se sot gjykata ka hedhur poshtë SMS-at, të cilët dihet ku janë përgatitur, si janë përgatitur dhe për çka janë përgatitur. Prandaj besoj se kjo është një urim dhe të gjithë ata ju falenderoj. Sekretari urime. Të gjithë ata të cilët dihet vetëm për shkaqe politike, tentuan të krijojnë situata të paqena, e morën mesazhin dhe tani ne presim lajmin e mirë që me 19 të fitojnë bindshëm dhe presim që Ministër Katër në hapet rruga e fort drejt fitoreve të ardhshme dhe Nisma do të jetë fuqi reale dhe e pakalueshme jo vetëm për Malishevën, por për gjithë Kosovën. Prandaj të nderuar votues, simpatizant, qytetarë të Malishevës dhe të gjithë Kosovës, mendoj që duhet t'i gëzojmë të vërtetës. Dhe nuk e kemi thënë këtë që ky popull ka nevojë për të vërtetën, ka nevojë për reale dhe vërteta po dëshmohet. Sa më shumë që po dëshmohet e vërteta dhe po shpaloset, as më shumë po diferencohet e keqja dhe po largohet e keqja nga vendi ynë dhe nga qytetarët tanë. Prandaj ne jemi këtu për të bashkëpunuar me ju, për punuar me ju, të cilët asnjëherë nuk e lëkundet besimin të njerëzit tuaj dhe të vlerat reale dhe të prisit tonë real. Unë jam shumë i bindur dhe shumë krenar që me dhe dijet ploti pa të një projektin vitin 2013, një projekti politik i cili po shfaq horizonte dhe zhvillimet e reja dhe nivel vendit. Dhe jemi shumë krenar për qeverisjen e suksesshme gjatë këtyre viteve të Nismës dhe të zotit Begaj në Malishevë. Besoj të secili nga ju e ndon mendimin se slogani forca ndryshimit asgjë tjetër nuk përmban vetëm forcën e nënshtrimit, nënçmimit e shkatrimit. Prandaj ai slogan dhe ata njerëz të cilët janë mbledhur rreth atij slogani, pavarësisht se po arrijnë të bëhen bashkë me disa konjunktura tani me të dështuara në Malishevë, do ta marrin refuzimin ashtu siç e kanë marrë në vitin 2013. Nuk ka asnjë dilemë këtu. Ata kanë ecur dhe nuk duhet kthehen sepse nuk e meritojnë. Ne kemi platformin tonë për zhvillim, për ecje përpara, për progres dhe për të arritur drejt një zhvillimi real. Unë na mungon kryetari për shkak se është në debat, do të them kështu para juve. Të gjitha ato projekte që kanë ne që janë në kompetencën e qeverisë komunale, binduni se do të realizohen në 2 vjeçarin e parë të qeverisë së Begaj të Nisma për Kosovën, e cila do të fillon nga 19 nga dita e dielli. Nuk ka asnjë dilemë, asnjë lagje, asnjë rrugë dhe asnjë fshat nuk do të mbetet pa investime edhe në infrastrukturë të kanalizimit, edhe të ujësirtit, edhe të trotuarëve, edhe të rrugëve, edhe aty ku ka nevojë me intervenu për çështje sociale, të gjitha këto i kemi parasysh dhe të realizojmë. Por nuk është vetëm kaq. Ne po presim fuqi
realin nga qendra, po presim investime të cilat janë bllokuar në vitin 2010. Sot ma tha dikush Malishevë që një bashkëvendas i yni që ka punu me çështje sportive në Duke i Kievës, në vitin 2012 pas ka ardhur Malishevë dhe pas ka kërku disa projekte. Mirë po njoni prej atyre bashkë kategorisë tyre sportive pas ka pyet për çka u bë me projekte që kena dorëzuar vitin 2010. Thotë ande ti nuk e di që Malisheva në vitin 2010 ka marrë vizën e kuqe për investime. Po hiqet ajo pjesë. Dhe ajo është bë me hile. Asgjë, shpesh e përsëri kryetari Begaj. Asgjë po kërkojmë më shumë vetëm që të jemi të barabartë në investimet zhvillimore që vijnë prej qendrës. Nuk mundet një komunë të jetë anashkaluar. Nuk mund askush të marginalizojë një komunë. Prandaj ne po kërkojmë që të kthehemi atje ku kemi qenë, ju kthehemi investime, sepse kështu do të rendje dhe kështu është e nevojshme. Perspektiva do të jenë për gjithë vendin. Ne tani jemi në një moment ku po shohim për ditë një guxim politik në qeverinë e Republikës Kosovës. Një guxim në vendimorje. Pse ka ndodhur ai? Nuk ka ardhur rastësisht. Kemi thonë gjithmonë se në qeveri duhet të jenë njerëz që kanë vullnet, guxim dhe dije politike. Dhe po ndodh. Po shihni, vendimet që kanë ndodhur dje, që i shfaqi zoti Limaj, vendimet që kanë ndodhur më herët për pronën, vendimet që i ka marrë ministrinë e tregtisë, ministri që i ka marrë në ministrinë e punës dhe të mirëqenies, ministri që i ka marrë në fushën në arsim zoti Bityçi, të gjitha këto vendime kanë një udhëheqje të përgjithshme dhe të ndërgjegjshme. Pra ajo është zoti Limaj dhe po shihet, i kemi dhënë një fuqi dhe në krejtësisht një pamje tjetër qeverisë Republikës Kosovës. Prandaj me të drejtë ne presim dhe jemi të bindur që fitoria do të jetë madhështore, fitoria do të avulosë drejtimin e Malishevës për 10 vite të ardhshme, siç i tha edhe parafolsi presim që të kemi një zhvillim të fuqishëm ekonomik i cili do të mundsoj që 3 tonë dhe 3 atruna ta duan vendin e vet. Ne nuk dojmë 3 tonë, kemi thonë edhe disa herë, me i pa me çanta me gur duke i gjuar institucionet dhe duke i pa çantat me gur duke ikur nga vendi i tyre. Dhe si bëhet kjo? Për ta dashur vendin tonë e për të jetuar i lirë e për të jetuar i vullnetshëm, vetëm duke hapur perspektivë të re, punësime dhe duke ofruar një dije reale për vendin. Ne na kanë mbetur pak ditë të dashur bashkëvendas, organizojmë, mobilizojmë në mënyrë të qetë, po të vëmendshme me dalë gjithë në zgjedhje. Qysh fiton Nisma dhe zoti Begaj? Kjo fiton duke marrë pjesë në votim. Shtëpi për shtëpi, të gjithë ata njerëz që kanë të drejtë vote, ta shfrytëzojnë të drejtën e vet ligjore, ta shfrytëzojnë të dalin në zgjedhje, të ta avulosën një fitore të madhe dhe të bëjnë me dije të gjithë njerëzve, të cilët për interesat ngushta, grupore e interesat vetat personale po tentojnë me hutu qytetarët e Malishevës, po qytetarët nuk hutohen. Të huturit dhe të mashtrurit dhe të ndesin pak. Dhe sigurisht dhe t'jenë pak. E ne dhe t'jemi të vëmendshëm dhe dhe t'jemi bashkë drejt zhvillimit dhe progresit. Urime për fitoren, urime për këta zoti Limaj, urime për gjithë ato që ka vështet. Faleminderit dhe respekt. Faleminderit deputet. Përmendjen e fjalë deputeti tha duhet të qëndrojë bashkë. Unë besoj në zgjedhjet e 11 qershorit me një projekt që ne si territori i Malishevës me të vërtetë treguar që dim të jemi ku. Vendin e tij dhe nuk e harron për vendindjen, besoj që asnjëherë nuk është i humbur. Por gjithmonë është fitimtar, do të thotë dhe fitimtar do të ketë edhe kësaj radhe Nisma për Kosovën dhe Ragi Begaj. Por dhe për këtë ideologji dhe këtë sukses, do të thotë kontributi kryesor është i liderit që ka ditur ta udhëheqë dhe ka ditur që njerëz që luan do të thotë ti vendosen në pozita të meritore. Dhe ftoj për një fjalë rasti Fatmir Limajn, zëvend të njëtin e Republikës së Kosovës. Në mama, pandeshën, udu. Në mama gjërë, pandeshën, të dashur bashkëvendas të Berishës, fshatit të ri, Tërpezës, Ladrosit, të falenderoj shumë që sot jeni bashkë. Unë në këtë zgjedhjet e fundit
Ka dhe qëshori s'ka mujtë marrë me vizitu. Për shkak të angazhime anë kënë Kosovës dhe Kosova më ka metë marak. Me ardhe me u drejtu, po përse edhe kom pa që më keni kuptuar për faktin që kem qenë të dëzuruar të shkojmë në gjitha qytetë Kosovës. Sante kom dash me qenë me ju këtu, mas pari, me ju shprejmë njojnë e falenderimin për mbështetjen dhe besimin që na keni dhënë vazhdimisht. Edhe në 2013, edhe në 2014, edhe në 2017 në zgjedhjet e qershorit, po edhe këto të 22 tetorit. Kështu që sonte më tepër kom dash me dalë me ju pa dhe me ju falenderu për një fitore të madhe që ja keni dhënë Nismës në 22 tetor. Malishevë ka vendos me 22 tetor, duke nxjerrë partinë tonë, Nismën, si forcën e parë politike në Malishevë. Dhe ne presim që dhe kjo, si që thanë veri, këtë detyrim ligjor për kandidatin me të 19 dilën tipet vula kësaj fitore që bë me 22 tetor. Me burrat e këtyre fshatra dhe familjarët tonë ju një shpi për shpi, kemi nisë projektet maja gjithë. Jemi rrështuar bashkë edhe kemi fituar bashkë. Në këtë shkollë kemi këtu sot me të burra intelektual të këtij fshati jemi takuar në fillimet e hershme të luftës shqiptare. Dhe kemi bashkë biseduar se si do të ecë. Sa ka lehtë në të kohë. Po ju dini, u bën bashkë dhe fitu liri. Dhe ka që me faqet barë. Kjo zonë, shpi për shpi, familje për familje, është themeli i lirisë Kosovës. Prej Berishës e gjithë kjo vargmanë, ma më bashkë themeli dhe lirisë dhe pavarësisë Kosovës. Prej qëtërije, fëmijët gjithë, sepse gjithë kemi qenë të rështuar në lirinë tonë, në luftën tonë, dhe në ngritjen e zërit të luftës shqiptare. Kështu kemi pasnisë me burrat e juj. Aja që kom nisë 2013, kom nisë me djemë të e juj. Jetë është burra se Lila e Kadria në plaftë. Edhe në ka që farë. Po ta shemi nisë një projekt jetë me djemë të juj. Me djemë të dy me burra, me që një projekt të ndërtimit shtetit. Dhe sot, në balë të atyre projekte të ndërtimit shtetit, që keni djemë të ri. Djemë të juj, Alberti, bashkimi, mëse përmene me në gjitha djemë. Edhe këta kemi nisë me udhëheq dhe fitore. Kanë fitu në 2013, kanë fitu 2014, 2017, kështu do të vazhdoj me fitore. Gazi, edhe ata kompur, edhe djallë hala është e rikë në dy atë. Dhe vazhdojmë rrugën tonë. Unë këtu nuk e marë, të s'kam që ka pasur shatra. Ju keni folë me punë, ju keni folë me besim, edhe po thjesht në pas që marrë me vizitu. Me falendru dhe me thonë që ashtu si kemi qenë bashkë, do të vazhdojmë bashkë. Kjo familja ime, kjo vendlindja ime, kjo fshatër dhe çdo lloj këtij rajoni është historinë veti për mua dhe sa kanë primë kjo zonë, nuk kam e shumë. Kam e reflektu, kam e u kthy, e kam e pa, e kam e respektuar me nëru, siç po shoh që po nerojnë edhe djemë të ri krejta kontribut që kemi bë. Po kur vjen këtë gry që ta në vejë, gjithmonë vjen me diçka të mirë, se të jep energji. Është vërtet që sot gjykata ka marrë vendim se ato falesemesat falc kanë qenë falc e të montume. Ne kemi thënë që një 8 vjetë. Ata sot e thanë. Thonë që drejtësia deri në shkollë gjatë kjo. Drejtësi 8 vjetë, e di unë që drejtësia kom për 8 vjetë. Po si do që tjetë për mua rëndësishme është ato që kemi thonë. E ju e dini, një pjesë e madhe juve që në konë situata të rëndë dhe gjithë bashkë. Ju e dini që kur ta flasë fjallën, e mboja dhe thamë ato që është. Para 8 vite, këmë thonë zera. A dhe o të vi që këmë dhonë kur se këmë marë. Sot ata thamë po që ashtu është. Po duhet 8 vite. Ata që kanë pregadit ato montazha, unë e di që është njën sot. Më të shkofë shka likur tyne.
Veç që ta na du të më lutë, ku që s'kam për ta që inshallah, kur s'na tje zoti, me basi i veprat flishta, që shkam bët të tjere. As du me po kërkun në ato situata, që kanë tentu ata të në drejtojnë edhe. Dhe tjesim me ndërgjegjën e tyre. Dhe tjetë ndërgjegjën e tyre, ata që kanë tentu dhe të tentojnë me rënu njës mënyrat që shkanë tentu. Unë që ka që me ta smirë në të sepse s'kam kohë. Se më presin punë tjera, janë punë fitore të mohë, as kush, as mu, as Malishevë, as Kosovën s'ka me nalë drejt zhvillimeve të mëdha që na presin. Sot ato që po du me shfrytëzuar ju është me i ftu këtu bashkëvendas tonë.